Një punishte për punimit të drurit është përfshirë nga flaket pak pas mesnatë. Gjarja ndodhi në fshatin Blezh në bashkinë Vaudejës. Punishtja për punimit të drurit është në pronësi të shtetasit Zef Ndreca, i cili kishte shtëpinë ngjitur me biznesin. Dyshohet se zjarri në këtë punishte është i qëllimshëm dhe shkaku mund të jetë konkurenca subjekteve të tjera që kanë të njëjtin biznes. Zjarri ende nuk është shuar plotësisht dhe pritet që policia të bëjë kyrjen e kamerave të sigurisë për të arritur në identifikimin dhe më pas gjetjen dhe kapjen e autorëve. Autorët e ende të paidentifikuar dyshohet se kanë hedhur lënë djegës e benzinë duke shkaktuar këtë zjarr. Duke qenë se shtëpia e familjes Ndreca ndodhet afër punishtes, të gjithë anëtarët e familjes në atë moment, sapo kanë konstatuar flagët, kanë arritur të dalin me shpejtësi, duke vënë në rrezik jetën, pasi zjarri është përhapur në pak minuta në gjithë objektin, duke vazhduar për orë të tëra edhe gjatë baraditës së sotme. Në vendin e ngjarjes kanë vërritur 2 zjarr fikse nga Vaudesi, ndërsa në ndihmë të tyre kanë ardhur 3 zjarr fikse nga Shkodra dhe një nga Lezhë, të cilat bën të mundur neutralizimin e zjarrit, si dhe të shpëtoi pa u djegur një pjesë e kësaj punishte. Efektivet kanë qëndruar gjatë gjithë natës deri në paradinë e sotme, duke mos lejuar që flagët e zjarrit të përhapen. Rreth punishtes ndodhen edhe disa banesa të cilat shpëtuan pa u djegur, mes cilave edhe shtëpia pronari të këtij biznesi. Dëmi i shkaktuar është i konsiderueshëm, prej rreth 1 milion euro, ndërsa policia dhe zjarrfikset vijojnë hetimet për të nxjerrë shkakun e plotë të kësaj ngjarje. Pronari Zef Ndreca, i pyetur nga policia rreth këtij zjarri, tha se nuk e ka idenë se kush mund ta ketë bërë, duke qenë se sipas tij nuk ka konflikte me persona të tjerë.